Unë i kom thonë që veç me një kusht mujna me kom bashk. Ndoju për i ru se na shqiptarët nuk dalim me burat martu. Më thani s'po martu më njerë veç pe provojna fatin me njëni tjetrin. Na dalim bujmë qef dheri sot na vjen puna mu martu. Ta një lau grunit paret martu. Tung gjithve. Unë jetoj në Gjermani. Kem orë para luftës në vitet e 90-ta. Jumë kone martu me njerë. Tani jumë do me burin për mu martu me bur tjetër. E kom dosht, për që ta kom lëm burin e parë për ta. Mas ne i erdhëm në Gjermani, patu më qef me kon largë njerëve, se janë nisën fjallët. Kjo ka morë grunë e rrugëve që si fjallësh. Qysh kanë qef shqiptarët e zi. Kadal kadal janë nisën mi qelë sytë. A i hinin pun me ndërtu shpia, unë hina më pun me pastru një shpi. Hajt, i bënëm pak pare janë nisën me bo fmi. Burri e ndroj punën hynin në një pun tjetër, u bo dhe maj fort me pare. Kur na lypshin pare familjart atje ose shoqnia, keshke, dhe i ke, a ken mëre qëta tipa që bu ma kam bo e ki grune rrugve, ti e budol, s'kimi vyt kur gjë kërkojt e ti e ashtu kështu. Kalzam, a jënë qëta edhe keshke. Kur s'ju qëj ke pare, as ju kena që kërkojnë as të mive as familjarve ti, se edhe të mit ma patë nëzijet në që i lash burin për me marrë këta. Bënëm pare kjerët mira, bënëm banisht mira dhe kalal dale zotin a i fali pas fmi si drita, a veç fmija ma i vogël ka linë me probleme. Êshtë me sindrom da. Në fillim u mërzit shim shumë, a më qka vjen prej zotit një sa ardhë. Edhe këtë ngërbet është ma ndryshe se kam përparsi, edhe ka institucione që kujdeset maksimum për këta loj, persona. E unë si non e du mas shumë t'i fmi në vogël, në dhamë zemra mas shumë t'i për ta është shumë i dashtën e ma knojtë zemrën. Kër i boni burit 37, toa në shpeka shkelkjerin vene kalon. Më thërën policia më thënë hajde deri në spital se burri nuk është mirë, se ka pas një aksident. Kur shkova s'kishe qa me po atë, veç ftyrën ati policit kryesor. Fjale e parë që më ka thonë ta, më vjen ketë zvojnë për burrit ka ndru jetë, bëhu e fort. Unë qysh mu bëhu e fort, kur dritë djeli e kesha veç ato, të mirën të keqen e kom do veç me ta, me kërkon tjetër. Për zotë e kish pas shkru që ashtëm. Shku në Kosovë e vërësëm, s'lan zezë pa thonë vlau i ti. Më thëj kja peshe që kthejhen krejt, si kur ju thëjsh atë qëm në i pare për nanën se është smut, ju nuk e qelë që i telefonin, a peshe që se cili e ko fundin e vetë, e nuk me të sen për atë dynje. Ju biken men ato momente me dhonë kritika. Nejse vitet ka lejshin, fëmija u shkollun, punojnë krejt, janë rritë, mërzia për burin as njerës mu ka hek. Fëmija të tash i kanë ka 15-24 vjetë, unë i kumë bom 46 edhe punoj për një burë që është i martu me ko fëmi, ko 53 vjetë, po jena dashuru me zveti. Unë i kom thonë që veç me një kusht mujna me kom bashk, ndoju për i ru se na shqiptarët nuk dalim me burat martu. Më thani s'po martu më njerë veç pe provojna fatin me njëni tjetrin. Na dalim bujmë qef deri sot na vjen puna mu martu, ta një lau grunit paret martu. Po fmit e tu nuk du mi përzi me fmit e mi. S'kan qa me pos kontakte njëni me tjetrin. Tash ani një mes e mire ki, s'kan qa me pos kontakt, tash e kena lon që ashtu punën. Na dollu me knoqë me kejt, po kena mu habet mirë me zveti, kur të mërzit na për burin tem, a i gjithmon është ofër të më kalzu që a i tash nuk është këto, ka shku mbo tjetër i jetë a vazhdarit, si sene. Djali malë më ka thonë, kur non halal nuk ta bojna, na kerit me mundime, sakrifica, e mu esë mdil pe i qefit në plesni, qysh për shkën menja mu martu mas pari, e leje mu me Gjerman. Qka jenë këtu fjallë? Jem dilem të madhe, knej po knoqëna me atë Gjermanin, knej s'pë di qka me bo. Mas mjëti përmdo këtë mundohem e me vujtë që kitë grajtë që jenë pa burra e sakrifikohen të njetën as smartohen as kurgja. E ditë që ashtu ka marrë edhe plesnija e shkretë, kisha pos shef këshila me ndime me më dhonë se jo metë as kënej as anej.